Udhëhecit e lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës po zhvillojnë takim në kuadër të përpjekjeve për të siguruar një marrëveshje për formimin e qeverisë së re. Një natë më parë, lëvizja vetëvendosje paralajmëroi se në takimin e sotëm pritet të marrin pjesë edhe diplomatët e vendeve kryesore perëndimore në Kosovë. Më herët gjatë ditës, kjo parti tha se prania diplomatëve nuk është menduar asnjëherë si ndërmjetësues, por vetëm si ndihmues eventual për çfarë vetë kanë shprehur gatishmërinë. Po sot më herët diplomatët e Shteteve të Bashkuara, Mbretërisë së Bashkuar, Gjermanisë, Francës e Italisë thanë përmes një deklarate se nuk mbështesin asnjë kandidat ose parti politike në Kosovë në procesin e formimit të qeverisë së re. Ata ju referuan një deklaratë të përbashkët të bërë më 30 gusht të vitit të kaluar, në të cilën thuhet se ata përfaqësojnë shtetet që janë thellësisht të përkushtuar ndaj Kosovës demokratike dhe të pavarur. Çdo sugjerim që qeveritë tona përkrajë ndonjë parti apo kandidat të veçantë në zgjedhje është i pasaktë. Përgjithësia për të armën e Kosovës, për udhëhecit e Kosovës dhe për vetë Kosovën është vetëm e popullit të Kosovës, thuhet në një komunikat të përbashkët të diplomatëve perëndimor. Të dyja partitë politike po negociojnë me muaj, por pa ndonjë rezultat deri më tash. Ato vazhdojnë të jenë të ndara rreth postit të kryetarit të parlamentit të Kosovës, i cili tashmë mban nga lëvizja vetëvendose, ndonse përgjatë gjithë negociatave që nga zgjedhjet e 6 tetorit është thënë se ky post i takon Lidhjes Demokratike. Lëvizja vetëvendosje ka theksuar se çështja e postit të kryetarit të parlamentit tashmë është çështje kryer. Më 20 janar, kryetari i kësaj lëvizje, Albin Kurti, mori mandatin nga presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, për formimin e qeverisë dhe nga ajo ditë ka filluar afati prej 15 ditësh për një gjë të tillë. Nëse brenda 8 ditësh sa kanë mbetur deri në fund të afatit, nuk sigurohet një marrëveshje, atëherë presidenti i Kosovës i ofron kandidatit tjetër mundësinë që brenda 10 ditësh të formojë kabinetin. Dhe nëse asatëherë nuk ndodh, vendi shkon në zgjedhjet e reja brenda 40 ditësh. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.